Kjo gjykatë speciale është shndruar në një gjykatë akmarrëse ndaj UÇK-s. Dëshmia e Xhems Rubinit në Hag është një dëshmi që UÇK-ja ka pas përkrahjen në të vendeve perëndimore, sidomos nga Amerika. Prej fillimit të luftës deri në përfundim të luftës e kanë vazhduar dhe kanë përcjellë luftën dhe i din shumë detajet e luftës UÇK-s për çlimin dhe lirinë e Kosovës. Se unë kam qenë 2 herë në gjykatën e Hagës 2019, sjelljet e tyre kanë qenë pak më korrekte, më reale me neve dhe shumë më të sinqert kanë qenë me neve. Gjatë marrjes pyetjes time që 4 ditë e kam dhënë, sjelljet e tyre kanë qenë shumë më korrekte. Nëse në një farë mënyrë ata janë çuditë edhe pse vetë po fillon gjykimi i krerëve të UÇK-s, i komandantëve dhe gjithë ushtarëve që kanë qenë pjesëmarrës. Mirë po, para 6-7 muaj që kesh herën e fundit, kam parë që gjendja ka ndryshuar. Pse? Nuk e di, por ata gjykatës, ata prokuror, nuk janë të njëjtit njerëz të cilët në 2019 herën e parë kam qenë aty. Kohëve të fundit, dita ditës kjo gjykatë është parë qartë që është kundër UÇK-s. Ne nuk kemi sulmuar jashtë Kosovës kërkund. Ne kemi bërë luftë brenda Kosovës për me mbrojt më së pari familjet e vete, qytetarët e vetë dhe Kosovën e vetë, dhe ta fitojmë lirinë. Kemi një popull i lirë. Drejtësia do të triumfon me siguri, sepse është atribut cilësia e parë e Zotit që të drejtit do të vuajnë, por në fund shpërblimi do të jetë më i madh. Edhe pse ata po mundohen me njollos këtë luftë, po kjo luftë nuk njolloset. Shënjestër.net